Komisioni i përkohshëm i rithemelimit të Partisë Demokratike ka kallëzuar penalisht në SPAK drejtorin e drejtorisë së forcave lëvizëse operacionale. Padia ndaj tij ka lidhje me protestën e 8 janarit e Selia Blu. Bishga akuzohet për veprat penale vrasje mbetur në tentativë shpërtërim detyre pengim në ushtrimin e të drejtës për të shprehur, grumbulluar apo manifestuar dhe shkelje rregullave mbi lëndët helmose. Për të njëjtën ngjarje, Komisioni i përkohshëm i rithemelimit të Partisë Demokratike ka paraqitur padi penale edhe ndaj ish deputetit Spartak Brau, të cilin e akuzon për shpifje. Ish deputeti i Partisë Socialiste Spartak Brau habiti me deklaratën e tij se në protestën e thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha më 8 janar, do të vritej deputeti Enkelet Ali Behaj. Dhe pas kësaj deklaratës të Spartak Braus, deputeti Enkelet Ali Behaj u mor në mbrojtje nga garda e Republikës gjatë protestës së 8 janarit, ku do të shënoheshin edhe përplasje fizike mes mbështetësve të Bashës dhe atyre të Berishës, përplasje që kulmuan me ndërhyrjen e paprecedente të policisë së shtetit e cila nuk kurseu gazin lëshjellës ndaj protestuesve.